Qarku i Lezhës përbat me probleme si pasojë mutekesh me ngrisat e dëborë, pjesa me madhe fshatrën të blokuara pasi trashtia e dëborës ka rritur mbi 25 cm, kurse mësimi është përzulluar, rruga akomet është e kaluashme me vështirësi. Ky segment u blokua disa herë mbrëmë për shkak të dëborës në rrugë, që solli rëshitjen e mjeteve të tonazhit të lartë, pasi u bë mundur lëvizja drejt kuksit. Në Lezhë situata është përmirësuar pas rikthimit të rreshtë të dëshiut, ndërsa problemet e lëvizjes drejt zonës u ngrejtë. Superstrada drejt Shkodrës është e kaluashme pa probleme, mësimi në të bashkë i vjen normalisht, ndërsa bëhet e ditur se është siguruar ngrohtja e gjitha institucionet arsimore.